Los deputados që me ngritje dore të deklarohen për rekomandimin e Komisionit Funksional. Gjashtëdhjetë e tetë deputet janë të praneshëm tani. Vazhdojmë. Los deputados që me ngritje dore të deklarohen për rekomandimet e Komisionit Funksional. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Po presim tani rezultate. Atër të nderuar deputet, në votim u rëmpjes 61 deputet, asnjë kundër dhe asnjë abstenim.